Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21. Përshëndetje të dashur dëgjues. Jemi së bashku në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri. Sot do të flasim për një çift i cili ishte i paduruar. Dua të pyes, a të ka ndodhur ndonjëherë të presësh në radhë, në zyra, në spitale, në aeroporte? A je një person i durueshëm apo je i padurueshëm? Cili nga anëtarët e familjes ju vjen ndërmend kur dëgjoni Zot, më jep durim? Kush është më i duruari në shtëpinë tuaj? Mendojeni pak. Në qoftë se keni gjetur se kush është, bëjeni një dhuratë sot. Pyetja është pse duhet të jemi duruar me të tjerët. Çfarë përmban durimi? Dëgjojmë sot në Shqipëri që shumë njerëz ankohen, shumë njerëz thonë: "Ky vend nuk durohet. Buri im nuk durohet. Gruaja ime grindavece nuk durohet. Ky fëmijë dembel nuk durohet." Shumë njerëz sot në shoqëri moderne janë arritur pa u mësuar të presin për të marrë diçka. Ata janë llastuar kaq shumë që nga fëmijët e tyre, nga prindrit e tyre dhe njerëzit e tjerë, që u jepnin atë që donin, që në moshë të vogël. Jetojmë pra në një shoqëri që i do gjëra shpejt, për shembull ushqimin fast food, makina të shpejta, kompjuteri që ecën shpejt. Dhe si përfundim, ne kemi marrë një kulturë që lulëzon me kënaqësinë me njëheshme, qoftë ai ushqim, udhëtim, kënaqësi, arritje, seks, çdo gjë. Ne jo vetëm që duam gjithçka dhe ndjehemi me të drejtën tonë për çdo gjë, por e duam tani. Po Biblia çfarë na këshillon për padurimin dhe për durimin? Sot do të flasim për padurimin. Çfarë është padurimi? Padurimi është emocioni që lodhet duke pritur, që zemërojmë me diçka që na vonon, për shembull kur jemi në trafik me makinën tonë, që reagojmë përpara kohës sonë. Pritja dhe vonesa janë fjalët kryesore. Ne thjesht lodhemi duke pritur, sepse duam të ecim përpara dhe të reagojmë sa më shpejt. Dhe kjo gjë shkakton të gjitha llojet e problemeve tek ne dhe tek të tjerët. Sot ekziston mendimi dhe mentaliteti që atë që e dua tani. Sa nga ju mendoni se kjo është një nga betejat që keni? Atë që e dua tani. Një shembull i padurimit është në Bibël tek Zanafila, kapitulli 16. Aty kemi një çift të martuar që janë biznesmen, që dëshironin të kishin diçka por nuk e merrnin. Kështu, ata morën vetë situatën në kontroll, sepse ata menduan o tani o kur. Le të lexojmë së bashku te libri i Zanafilës në Bibël, kapitulli 16, vargjet 1-4. Por Saraj, gruaja e Abramit, nuk kishte dhën asnjë fëmijë. Ajo kishte një shërbiese egjiptase që quhej Agar. Kështu Saraj i tha Abramit: "Ja Zoti më ka ndaluar të kem fëmijë. O hyrë te shërbiesja ime, ndofta mund të kem fëmijë prej saj." Dhe Abrami dëgjoi zërin e Saraj. Kështu pra Saraj, gruaja e Abramit, pasi ky i fundit kishte banuar 10 vjet në vendin e kananenjve, mori shërbiesin e saj Agarin, egjiptasen, dhe ia dha për grua burrit të vet Abramit. Dhe ai hyri te Agari, që mbeti me bar. Por ajo kur u bind se kishte mbetur me bar, e shikoi me përbuzje zonjën e saj. Le të lutemi. Ati dashur, ne të falenderojmë për fjalën tënde që na inkurajon në sot. Ne lutemi sot për të gjithë vëllezërit dhe motrat që janë në emigrim, sot ti jesh së bashku me ta, dhe të flasësh nëpërmjet këtij mesazhi, të mësojmë nga jeta e Abramit dhe të Sarës, të mos ndjekim shembullin e tyre në këtë rast, o Zot.
por të ndjekim shëmbullin e besimit të tyre në shumë raste të tjera në fjalën e Zotit. Prandaj lutemi që të jesh së bashku me neve. Bekoje fjalën tënde në zemrat tona. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Kjo histori është ajo që themi deri tani. Ajo që dua, e dua tani. Ki vendim që ky çift mori soli shumë dhimbje, jo vetëm në jetën e tyre, por dhe të brezave më pas. Le të shikojmë pak rastin e Sarës. Perëndia i kishte thënë Abrahamit, burit të saj, që do të ketë një pasardhës nga Sara, dhe pasardhësit do të jenë Sarëra dhe yje në qiell. Por kishte një problem. Ata të dy ishin të moshuar, një çift të moshuarish. Sara ishte një grua që nuk mund të bënte fëmijë, dhe kishte kaluar moshën për lindjen e fëmijëve. Nësa vitet kalonin, premtimi i Zotit nuk ju duk më afër përmbushjes. Ata u bën të padurushëm në pritje të fare së premtuar, djalit të premtuar nga Zoti. Një kapitull më përpara, te kapitulli 15 i librit të Zanafilës, edhe vetë Abrahami ishte një dilemë dhe i thot Zotit, te kapitulli 15 vargu 2, Zot, çfarë do të më japësh, sepse unë jam pa fëmijë dhe trashëgimtari shpisime është Eleezeri i Damaskut? Pastaj Abrahami shtoi këto fjalë: ti nuk ke dhënë asnjë pasardhje, dhe një i lindur në shtëpinë time do të jetë trashëgimtari im. Atëherë fjala e Zotit i drejtua duke thënë: ai nuk do të jetë trashëgimtari yt, por ai që ka dalë nga të përbrëndshmet e tua do të jetë trashëgimtari yt. Pastaj e çoi jashtë dhe i tha: vështro me kujdes qiellin dhe numuro yjet në rast se mund t'i numërosh. Pastaj shtoi: kështu ka për të qenë pasardhja jote. Dhe ai besoi Zotit dhe kjo ju llogarit për drejtësi. Shikojmë pra, Abrahami, meqense nuk ishte fëmijë, ai do t'ja kalonte trashëgimin pasurinë e tij, do t'ja kalonte shërbëtorit të tij, Eleezerit. Por Sara nga ana tjetër ndjeje brenda në komunitetin e saj, në shoqërinë e saj, sikur nuk ishte e bekuar nga Zoti. Prandaj u bë dhe e padurushme. Shumë herë ne inkurajohemi nga njerëz që na thonë: Zoti do të ndihmoj nëse do ndihmosh ti vetveten. Ti duhet të bësh pjesën tënde dhe ai të bëj të tijën. Dhe Sara po përballet me një problem. Dhe ndje si e detyruar, duke mos patur durim për të besuar Zotit, Sara zgjedh që të ndërhyjë në planin e Zotit me metodën e saj. Sa herë neve kemi rënë shkurt në jetën tonë? Sa e nuk durojnë të marim atë që Zoti ka për neve në kone dur? Dua të kem këtë rob, dua të kem këtë gjë, dhe dua tani. Sepse mendojmë në qofse do kemi gjëra, do të jemi më të lumtur. Sara e vetmja lumturi për të, që ajo kërkon të ishte të kishte një fëmijë. Dhe me të drejtën e saj, shumer planet e zemrëson, janë në kundështim me planin dhe qëllimin e Perëndis. Perëndia na jep atë që dëshirojmë kur përputhemi me vullnetin e tij. Perëndia kishte premtuar që do bënte mrekulli. Pavarësisht që ishin në një moshë të madhe, Perëndia do t'u dhuronte një fëmijë, një djalë. Dhe pasardhësit do të jenë sa yje në qiell dhe sa rëra e detit. Sa gjatë ke pritur për diçka që do kaq shumë? Sa gjatë ke pritur për të lindur një fëmijë? Kishin kaluar 10 vjet që jetonin në Kanan dhe ata nuk po shikonin që fëmija të vinte. Ishin përpjekur, por asnjë rezultat. Le të shikojmë sot shkaqjet e padurimit të tyre. Pas sigurisë që Perëndia i jep Abrahamit se nga Abrahami do të lindi dhe Sara do të lindi një pasardhës, shikojmë që Sara nuk pret kohën e Perëndisë. Shikojmë gjithmonë që fjala e Zotit, premtimi i Zotit shkon kundra realitetit në jetën e Abrahamit dhe të Sarës. Te kapitulli 12 tek libri i Zanafilës i thot Abrahamit: "Ço dhe shko në vendin që do të tregoj." Dhe Abrahami shkon dhe ai vend është i banuar. Dhe jo vetëm që është i banuar, por ai vend është i shkret, kishte uri. Dhe kështu zgjedhin si zgjidhje të shkojnë në emigrim në Egjipt. Tani të kapitulli 16 shikojmë që Sara nuk mund të lidi dhe zgjidhja njerëzore ngjan përsëri me zgjidhjen egjiptase. Zgjidhja e parë egjiptase ishte që Abrahami vuri Sarën në rrezik, vuri jetën e saj në rrezik. Ju kujtohet besoi nga mesazhi
që kemi dëgjuar. Kur i tha Sarës, të gënjej që ti thot që je motra ime që të mos e mari faraoni, të mos e vrasi Abramin. Dhe ai do që të flijoj Sarën për të shpëtuar jetën e ti. Tani shikojmë që zgjidhja dytë e Egjiptase është e Sarës. Ajo vë në rrezik vetë veten si pasardhse, si parardhse e popullit të Perëndis. Shikojmë që Agari, shërbëtoria Egjiptase, ishte përfundimi i udhëtimit të Abramit me Sarën në Egjipt, pra njëri dështim, shkonte dështimi dytë. Shikojmë tek vargje 2 dhe 3, diskuton Abrami me Sarën, ose Sara i jep zgjidhja Abramit, por asnjëherë nuk përmendin emrin e shërbëtores së tyre, Egjiptase Agarit. Sara propozon një zgjidhje njerëzore. Një zgjidhje dhe një zakon të asaj kohe, që zonja mund të ofrojë shërbëtoren tek bashorti i saj për ta marrë për grua dhe për të bërë fëmijë me të dhe të jetë trashëgimtar, të quhet fëmia i zonjës. Pse? Sepse njerëzit atëherë besonin se pjelloria kishte lidhje me bekimin e Perëndis. Por Perëndia nuk e kishte hequr Sarën nga bekimi i tij, por thjesht e kishte vonuar. Prandaj shikojmë Sarën që ka një mendim të gabuar për Perëndin. Ajo nga e cila ti privohesh sot, mik i dashur, mos ndoshta akuzon Perëndin dhe do të marrë situatën tënde në duar dhe tua siç do të veproj dhe Sara? Sara kështu mendoj. Ajo filloi të vinte në dyshim premtimin e Zotit, duke menduar se i është dhënë Abrahamit, por që nuk përfshinte Sarën dhe këtë shikojmë tek vargu 2. Kështu Sara i tha Abrahamit, ja Zoti më ka ndaluar të kem fëmijë. Më ka ndaluar të kem fëmijë. Le të shikojmë pra se çfarë bën Sara. Në deklaratën e saj shikojmë që është kaq shumë e ngarkuar nga emocione, kaq shumë vite emocionesh të ndrydhura brenda saj, sa që ajo zhgënjehet tek Zoti. Dhe duke e fajësuar Zotin që ajo nuk mund të lindte fëmijë. Ajo shprehte keqardhje, pikëllim, një zëmër të thyer para Abrahamit. Ajo i thot Abrahamit që un kam dështuar si grua. Nuk mund të lind fëmijë. Ishte përpjekur dhe ishte lutur, por pa rezultat. Por ki mendim është mendimi gabuar i Sarës. Premtimi i Zotit e ka përfshirë Sarën brenda në fjalën e tij. Zoti kishte mbyllur barkun e saj përkohësisht, por jo se ajo nuk ishte pjesë e premtimit të tij. Nuk ishte ardhur koha që premtimi të përmbushej. Nuk ishte ora e Zotit. Prandaj dhe Sara nuk pranon vullnetin e Perëndis si të mirë. Nuk pranon besimin. Këtë privim të përkohshëm që Sara ndjen e mendon si të keq. Dhe Abrahami çfarë bën nga ana tjetër? I bindet fjalës së Sarës. Kjo na kujton pak fjalën e Perëndis tek libri i Zanafillës tek kapitulli 3, vargu 17, kur Perëndia i thot Adamit, meqense ju binde fjalës së gruas tënde dhe hëngre nga pema, duhet të pjesot. Ju bura, në qoftë se gruaja do të kërkonte diçka, që është sipas traditës ose zakonit të atij vendit në të cilin jetoni, por që është kundra vullnetit të Zotit, a do t'i bindeshe? Këtu shikojnë që buri i bindet fjalës së gruas, por jo fjalës së Perëndis. Nuk është gjë e keqe që të dëgjosh fjalën e gruas dhe këshillën e gruas, është gjë e mirë. Dhe shumë herë gratë na japin këshilla të mençura, dhe shumë herë ne nuk i dëgjojmë. Por është e keqe të dëgjosh fjalën e gruas ose të burrit, kur ai mendim ose fjalë është kundra fjalës së Perëndis. Tundimi më i madh që ne kemi si besimtar, tundimi më i rrezikshëm është kur shfaqet nëpërmjet një personi që e duam, si Sara, që është bashortja e Abrahamit. Ajo mendon se që të arrihet bekimi që premtia i ka dhënë Abrahamit, duhet që ki bekim të përmbushej nëpërmjet zakonit dhe traditës. Duhet të kemi kujdes dhe të dallojmë çfarë është ajo e sakta që na duhet neve. Sepse shumë herë themi që ajo që do bëjmë ne sipas mendimit ton do të jetë bekim për ne, po për të tjerët, po për Agarin, shërbëtoren. Te vargu 3 lexojmë: kështu pra Sara, i gruaja e Abrahamit, pasi ky fundit kishte banuar 10 vjet në vendin e kananenjve,
mori shërbjesin e saj Agarin Egjiptasin dhe i a dha për grua burit të vet Abramit. Sara mori shërbëtonën dhe i a dha. Ju kujtojt Eva? Mori hëngrik nga friti dhe i a dha burit të saj. Dhe Abrami hyri te Agari. Përfundimi i dëshiruar u bë realitet. Ajo që donte Sara u realizua. Por nuk arriti që ta gëzonte. Nuk arriti që të kënaqe, sepse Agari, nga një shërbëtore ndihmëse e Sarës, e cila ishte viktima e planit të Sarës, ndryshoi, sepse njerëzit ndryshojnë. Zgjidhja që Sara mendoi nuk i solli paqe. Kur Agari mbeti shtatzën nga Abrami, ajo filloi të shikonte me përbuzje Sarën, a thotë vargu 4. Po kur ajo u bind se kishte mbetur me bar, e shikoi me përbuzje zonjën e saj. Agari kishte bër atë që zonja kishte kërkuar. Shikojmë pra që Sara, problemi i vërtet me të cilin përballet ajo tani, nuk ishte nevoja për një pasardhës. Problemi i vërtet i Sarës është padurimi i saj. Sara donte kontroll. Kontroll në dëshirat e saj. Ajo do atë që do e do tani. Shumë njerëz akoma dhe udhëheqës në fusha të ndryshme përgjatë historisë bëjnë të njëjtën zgjedhje të gabuar. Nuk durojnë. Dua që sot në këtë ditë ti të mendosh. Ajo që të mungon, a e pret nga Zoti? Apo do të veprosh dhe ti si Sara? Sara në vend që ti beson të Zotit, ajo përdor metodat e saj dhe kohën e saj. Ajo varet plotësisht nga zgjuarësia dhe fuqia e saj, në vend që të mbështeti tek fjala e Perëndisë, te Zoti plot fuqishëm. Kështu ndodh kur një udhëheqës është i pasigurt dhe përpiqet të punojë i pavarur nga Zoti. A mos ndoshta ngjan dhe ti me Sarën? Biblia ka shumë njerëz që nuk ishin të duruar. Shikojmë që tek Zanafilla kapitulli 25, padurimin e Esaut, i cili shet par bilninë e tij, bekimin e par bilnis për një ushqim. Shikojmë Mojsiun, i cili ishte i paduruar, sepse nuk i foli shkëmbit, nga do të dilte ujë. Dhe kjo i kushtoi moshirje në tokën e premtuar. Populli i Izraelit ishte i paduruar, gjithmonë i ankohej Mojsiu dhe Perëndis. Për ujë, për ushqime, për dëshirat e tyre. Mbreti Saul bën ofertën pa pritur profetin Samuel. Namani, komandanti i ushtrisë së mbretit të Sirisë, te libri i dytë i mbretëve kapitulli 5, lexojmë që ishte lebroz. Dhe kur shkon tek Eliseu, të profeti Eliseu, dhe i thot Eliseu që të shkojë të lahet 7 herë në lumin Jordan, ai bëhet i paduruar dhe thot: pse në lumin e Jordanit dhe jo në lumin e Damaskut, të Abanahut ose të Farparit? Në dhjatën e re kemi tek shëmbulltyra, që debitori i kërkon që ta fali, ai i kishte dhënë borx. Kemi djalin plankprishës, i cili nuk duron dhe kërkon trashëgiminë e tij nga babai i tij. Kemi të krishterët Korintas, të cilët pali inkurajon që të presin të tjerët. Po Zoti, a është i paduruar Zoti? Si ne njerëzit? Shumër si ne fëmijët e tij? Që disa herë bëhemi si të llastuar përpara Zotit? O Zotë, dua këtë bekim, e dua tani. Dhe ta kërkoj, duke haruar se kush është Perëndia, që është i plot fuqishëm dhe ai ka një plan. Zoti është i durueshëm. E shikojmë durimin e Zotit, karakterin e tij në vendimet dhe në veprimet e tij. Mbi të gjitha ai pret me durim që njerëzit të kthehen tek ai për shpëtim. Zoti na thot Bibla është i ngadalshëm në zemërin. Kjo është shpreha më kryesore dhjatës së vjetër për karakterin dhe durueshmërinë e Zotit. Pali na thot tek Romakët 15:5 dhe Perëndia i durimit. Tek letra e parë e Pjetrit kapitulli 3 vargu 20. Dikur ishit rebel kur durimi Perëndis priste në ditën e Noeut. Imagjinoni 120 vjet. Noeu predikonte njerëzve që të ktheheshin tek Perëndia dhe i kishte paralajmëruar për përmbytjen dhe ata talleshin me Noeun. 120 vjet priste Perëndia. Derisa Perëndia
futi Noeën me gjithë familjen e ti, futi kafshët, dhe e mbylli vetë derën e arkës, dhe pastaj erdhi përmbytja. Sa i durushëm është Zoti me ne, vëllezër dhe motra. Sa i durushëm është Zoti me ti, miq i dashur. Sa i durushëm është Zoti me ti, mëkatar. Durimi i Zotit zgjat për një kohë të gjatë, por durimi i mbaron një ditë. Dhe kemi shembuj të durimit të Zotit. Në krijimin e ti, kemi durimin e Zotit me qytetin e Sodomës kur lutet Abrahami, me Jonën. Cili është qëllimi i durimit të Zotit? Cili është qëllimi? Tek letra e dytë e Pietrit, te kapitulli 9, lexoj. Zoti nuk vonon plotësimin e premtimit të tij siç mendojnë disa, si të ishte vones, por është zemërgjër ndaj nesh, sepse nuk do që ndokush të humbas, por që të gjithë të vinë në pendim. Cili është qëllimi i durimit të Zotit? Do që të gjithë të kthehemi tek Zoti. Për çfarë je lutur Perëndis? Për një kohë të gjatë? Shumica prej nesh duam të ndjekim Jezusin, por duam të ndjekim ashtu si na pëlqen ne. Ndoshta mendojmë si Adami me Evën, ne duam të kemi miqësi me Perëndin, por duam të hamë dhe nga ki fryti i ndaluar. Mendojmë si Davidi, unë dua të jem një njeri sipas zemrës së Zotit. Ta dua Zotin, por dua dhe Bethshabën, gruan e komshiut. Ngjaj me Jonain, unë dua të jem shërbëtori i Zotit, predikues i Zotit, por nuk dua të shkoj të bëj atë që më thot Perëndia, të predikoj në Ninevi. Pietri në dhjatën e re, unë dua të bëhem ndjekës i Krishtit, por nuk dua që Jezusi të vdes, unë dua që të rrij me ne. Ose dishepujt e tjerë, unë dua të jem pjesë e mbretërisë së Perëndis, por dua që kjo mbretëri të jetë në tokë dhe jo në qiell. Unë dua të bëj atë që do Perëndia. Por ato gjëra që do Perëndia disa herë nuk më pëlqejnë. Perëndia na ka thënë, na ka thëritur që të jemi të veçantë dhe të jemi ndryshe nga bota. Perëndia thot në fjalën e tij, ka shumë plane në zemrën e njerëzit, por vetëm plani i Zotit do të mbetet i pandryshuar. Në Bibël kemi shembullin e Jobit, i cili është një shembull i durimit. Ai humbi gjithçka dhe u bë i duruar në vuajtjen e tij, në sprovën e besimit. Dersa Zoti e bekoi përsëri. Te Habakuku te kapitulli 3 thot, unë do pres Zotin. Vetë Krishti pritikon në Perëndis. Kur ne i kërkojmë diçka Perëndis, ne duhet të presim kohën e tij, dhe të mos tundohemi si Sara dhe Abrahami, të marrim gjërat dhe situatat në dorën tonë, dhe të ndërhyjmë në planin e Zotit. A je duke pritur diçka? Pse vonoj? Cili është qëllimi i Perëndis për ne si besimtar? Te letra e Jakobit na thot që durimi ka si synim për sosmërinë. Ju kujtohet kur ju fola për Noeun, kur të gjitha kafshët do hinin në arkën e Noes. Unë veçoj dy kafsh, kërmilin dhe breshkën. Janë dy kafsh që vonojnë. Nuk e di sa kohë mori për të hyrë në arkën e Noes. Por ata në fund arritën në destinacionin e tyre që ishte arka. Si? Me durim. Durimi e qoj kërmilin të arka e Noes. Durimi e qoj breshkën të arka e Noes. Ne si besimtar presim me durim kthimin e Jezusit, shpëtimtari ton, i cili do të vi tek ne, si besimtar dhe tek ata që nuk besojnë tek Jezusi, do të jetë gjykat si tyre. Prandaj, vegla që përdor Zoti sot, për na bërë të plotën për veprën e ti, është durimi. Si çift, Perëndia na ka dhënë një dhuratë, dashurin. Çfarë bën dashuria, na thot Pali tek letra e Korintasve kapitulli 13? Dashuria i duron të gjitha, i beson të gjitha. Ne duhet të mësojmë durimin, që është një nga frytet e frymës së shenjtë, sepse durimi është fryti i frymës së shenjtë. Çfarë të pengon ti që të presësh vullnetin dhe kohën e Perëndis? Shikojmë që Eva dha frytin Adamit. Sara jep shërbëtore në saj Abrahamit. Është dhe një person tjetër që ka dhënë diçka të çmuar për ti dhe për mua. Perëndia dha birin e ti për ti dhe për mua. Tek Gjoni 3:16 thotë, sepse Perëndia ka shumë e dëshi botën,
sa gjitha birin e ti që të mos humbas kushdo që beson në të, por të ketë jetën e përjetshme. Perëndia ka dhënë Jezu Krishtin birin e ti. A i ke marrë këtë dhuratë të Perëndis? A i pranon durimin si një nga fritët e frimës së Perëndis? Të dashuris në martes? Diku kam lexuar që durimi me familjen është dashuri. Sa përshtatet me letrën e parë Korintasve kapitulli 13, i duron të gjitha. Durimi me të tjerët është respekt, i beson të gjitha. Durimi me veten është vetbesim. Durimi me Zotin është besim. Po ti miki dashur, sa i duruar je sot me familjen, me të tjerët, me vetveten, me Zotin? Te Romakët, kapitulli 15, te vargu 5-7, lexojmë aty Apostull Palin i cili na thot: dhe Perëndia i durimit dhe i ngushëllimit ju dhënë juve të jeni të së njëjtës mendje midis njëri tjetrit sipas Jezu Krishtit, që në një mendje të vetme dhe një gojë të vetme ta përlëvdoni Perëndin dhe Atin e Zotit ton Jezu Krisht. Prandaj pranoni njëri tjetrin sikur se edhe Krishti na pranoi për lavdin e Perëndis. Le të lutemi. Ati dashur, ne të falenderojmë për fjalën tënde, ne të falenderojmë sepse ti je një Atë i duruar. Edhe ne si prindër jemi të duruar me fëmijët tanë, o Perëndi. Dhe ne mund të kuptojmë karakterin tënd, o Zot. Por lutem për ata njerëz të cilët ti u ke dhënë rastin që të kthehen me pendim tek ti, dhe ata nuk e kanë shfrytzuar. Prandaj lutem nëpërmjet këtij mesazhi ti të flasësh, o Zot, frymë shenjë, ti vepron në zemrat e tyre, o Perëndi. Dhe silli në pendim. Miki dashur, nëse nuk e pranuar Krishtin në jetën tënde, ai thot: e jani tek unë të gjithë ju që jeni të lodhur, dhe unë do të shlodh. Të inkurajoj që ta bësh sot. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Zoti të bekojë, miki dashur, kudo që je. Shpresojmë që t'jeni inkurajuar nga mesazhi i sotëm. Nëse dëshironi më shumë informacion për besimin, dëshironi një Bibël apo po kërkoni një kishë lokale në vendin ku jetoni, mos nguroni të na kontaktoni në adresën info@radiovis7.net ose na telefononi në numrin 068 60 27 511. Gjithashtu na kontaktoni në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram me emrin Radio 7 Albania. Deri herë në ardhshme, bashk miru dëgjofshëm. Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori e emigrimi. Por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tan? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21.